Opa, truri në lëvizje tani. Ai apo ajo që e gjen fiks sa fytyra janë fshehur në këtë imazh, sinqerisht o njerëz, ai apo ajo që e gjen fiks, të më bëj follow, t'i bëj like videos dhe të më shkruaj sa fytyra janë fshehur në këtë imazh. Unë, o njerëz, do t'i futem te profili, do t'i pranoj follow e do t'i bëj të gjitha like video që ka në profil. Hajde t'ja ve pak trurin në lëvizje. Ky kali këtu në këtë video, afrohet apo po largohet? Në qoftë se e gjen të vërtetën, më bëj një follow, i bëj like videos dhe më shkruaj afrohet apo largohet. Ja të shohim. Në këtë imazh fshihen disa gjashta. Në qoftë se arrini ta gjeni fiks sa gjashta fshihen në këtë imazh, sinqerisht o njerëz, më bëni follow, i bëni like videos dhe më shkruani në koment sa gjashta fshihen në këtë imazh. Ai apo ajo që e gjen fiks, po fiks amat, do t'i futem te profili, do t'i pranoj follow, do t'i bëj gjitha like video që ka në profil.